Partia Demokratike nëpërmjet deputetit të saj dhe një herë shish ministri i Arsimit Gens Polo ka kërkuar nga ministri i Arsimit dhe Sportit Lindita Nikola shkarkimin e kryeinspektores Jonaj Sufaj për mashtrim. Shkarkimin Demokrati Polo argumenton me faktin e falsifikimit të doktoraturës, ndërsa i kujtojnë ministres Nikola shembujt e vendeve të Bashkimit Evropian për raste të tilla. Por nuk e di a do lipsej në këto rrethana që jemi. Ti thonim zonjës ministre të arsimit, Lindita Nikola, që duhet të shkarkoj këtë me njëherë, apo ndoshta të konsideroj dorëheqje. Sepse në çdo vend të Evropës, ku duam të integrohemi, kështu thot shpesh Edi Rama, në një rast të till, as 24 orë nuk do ishin mbushur, dhe personi ose do kishte ikur vetë ose do ishte shkarkuar nga titullari. Sa ka që Jonaj Sufaj, kryeinspektori i arsimit të lartë, ju përgjigj deputetit Demokrat Polo me anë të një letre publike, ku ndër të tjera thekson se shteti aso kohë ishte me mec, ndaj pelishmërive të institucioneve të arsimit të lartë. Besoj se në njerëzve të thjeshtë na falet të jemi edhe të shurdhër. E pa falshme është kur janë me mec institucionet shtetërore, siç ka ndodhur në rastin konkret, ku në papërgjegjshmëri të plot, nuk morën atëherë mundimin të njoftonin studentët që humnin investimet e tyre dhe kursimet e prindërve gjatë kohës që shteti flinte. Nuk ishte si të mos mungonte edhe reagimin kryeministrit Rama, i cili përmes një postimi në rrjetet sociale shkruan: E Jonaj Sufaj, viktime dhunës verbale të Partisë Demokratike. Ja kush është kryeinspektorja me diplomë falco që është vënë dhunshëm në shenjestrën e pushtetarëve të rënë nga vakti, të cilët mbrojnë me tërbim piramidat universitare dhe sulmojnë me tërbim një grua e në punëse të shtetit, që pasi është diplomuar jashtë në shkenca politike, punon me përkushtim në ekipin e ri të ministres Lindita Nikola. Por deputeti Demokrat Polo, pas reagimit të Jonaj Sufaj dhe kreut të qeverisë Rama, shkrua në Facebook se deklarimet e tyre nuk thon asnjë shpjegim lidhur me doktoraturën false. Tipi i Edi Rama thot që fyre gjithnjë më shumë të lodhura e të lodhshme për të mos thënë asgjë. I del në krah e i bëhet mburoj kryeinspektore si Sufaj, donatore e falsifikatore njëkohësisht. Po për problemin konkret të saj, mashtrim duke paraqitur në aplikimet e punësimit një doktoraturë të cilën e dinte se ishte e pavlefshme. E lëshuar nga një shkollë fantazm, mazalla se thot dy fjalë kryeministri ynë. More, po as edhe një të vetme.